Votën kundër të ti edhe të deputetve që janë mbështetës të ti, tashmë dihet. Ju si i mendoni, zotin Gjela? Kush janë arsyet e zotit Berisha edhe Berishistve që quanë votën kundër zgjatjes së mandateve të vetë? Ishte i trembur. I trembur nga çfarë? Saliu që i trembur. Nga spak, nga shtyre e votim, e ta fatin. Po ato u zgjatën, gjithësi u votuan. Do më dëgjoni. Së votuan ata, po morin 108 vota, e që? I morin 118. 218, tani dëgjoni këtu. A i se i trembur. Ka drejt, dëgjoni që themi që, ku bëhet analizja i, i fletë kotë, fush, këto ka thonë 191, tani dëgjoni me mendje. Dëgjoni me mendje, janë dy ministrat Ramës në arest për korrupsion. Dakord jemi deri këtu, për kur fal. Të cilët rrezikojnë Ramën. Unë nuk dyra më mund këtë mbrojtjet mirë, po e rrezikojnë. Se janë dy ministrat Ramës për korrupsion, mund dalë dy tjerë. Atëre vim, kjo është pika A, vim të pikën B, ish kryeministri. Saliu. Pra janë rrezik të dy kryeministrat. Ish kryeministri dhe kryeministri janë rrezik. Jo, ja profesionalisht, më duhet më të thonë këta. Si do dalin provat? Se korrupsioni po avancon dhe ata nuk e lanë gjykatën që të ngeli pa bërë vettingun deri në fund. Sepse për nëse gjykata nuk bërë vettingun deri në fund, nuk plotësohet spaku. Dakord jemi? Dhe duke u nisur nga precedenti krat, që është një lloj si ky hyni, që drejtoi nga Washingtoni dhe ai, 1000 të arrestuar ka nga klasa politike atje. Pra, do thonë ju po këtu, një popull si kemi. Pra nuk e di, këtu mund vëjmë thellë, tani pra problemi qëndron, që pyetja që bëhet në mënyrë profesionale, në funksion të hetimit është, po si kur këta të qojnë të kryeministra, që ndodhë? Do shpëtojnë veten, apo do hapin kraterin? Do gjera ka, krateri o mbyllet në përmjet këtyre, o hapet. Ose edhe 2-3 tjerëve që mund të arrestojnë, se janë në proces. Dihet që janë në proces. Atere, po mi di Saliut edhe Ramës, kush është më i favorizuar? Rama. Pse? Është i favorizuar në politik. Pse? Se ka maxhorancën. Saliu e humbi forcën. Se është... Shizi flet. Saliu e kishte forcën, po nuk ju nështrua bashkës. Qfarë kërkoj? Do mërë të partin. A i prandaj do të da mërë të partin. E këtë ditën Amerikanët? Një minut të lutëm dani. Mërë, më këtë ditën Amerikanët, pa më hikun nga përdoja. Ju këtë ditën një dhe njerë. Gjove më mëndje. A i... Donë të ta merte partinë se më ndërpret, donë të ta merte partinë për këtë arsye. Që ajo të mos jep dhe 2-3 datë, e, di, së diskutohet, pa. Por, nuk e arriti dotë, pse nuk din të të lufton, të luftoj kundra Amerikës me broçkullat. Tani problemi ishte, nuk u li kokën, nuk thonë falë, fute i brënda, dhe të drejton të atë që të mos bëjë 2-3 datë. Nuk diti. Kuptohet që ishte kundër 2/3-ave. Nuk diskutohet fare. Votoj dhe kundër atje, se votoj është e fshjet, mendoj. Jo, në fakt, thaste do të voton të kundër, por braktisi salën, dhe u komentua si... Po qarën si ka, jo majzonja, jo do të të që stjap numërim, nuk e njini parlamentin, të lutën. Nuk e njini, nuk të dha numërin, do numër, do 94/2/3-at. A i nuk e dha numërin. Qarën si ka, ishte në salë, zvotoj, a votoj kundër, a i ku është e njita që nuk të dha, nuk të dha, nuk pranoj të t'jep të 2/3-at. Qartë, pra qartë. Rekoma, 2/3-at është 94, nuk është 118. Pra.